si policia Gjirokastrës ka zbardhur dhe dokumentuar vrasin e 72 vjeçarit Faik Ajdini, i cili u gjet pa shenja jete në një kanal në fshatin Zhabokik të Honën. Pra nga ka përfunduar 23 vjeçari Berti Kanushi si autori i dyshuar i ngjarjes. Por për të mësuar më shumë lidhur me këtë ngjarje, kam kolegun Berim Kore, pasi vetëm pak minuta më parë drejtori i policisë Ardian Shipa ishte në konferencë për mediat. Berim, na trego pak mekanizmin dhe çfarë ka ndodhur që çoi deri në vrasjen e Faik Ajdinit. Atëherë përshëndetje themi, ashtu si se the ti para pak minutash, drejtori i policisë vendore këtu në Gjirokastër Ardian Shipa ka dhënë një konferencë shtypër për gazetarë ku ka sqaruar rrethanat e vrasjes së shtetasit në fshatin Zhabokik, pra Faik Ajdini në fshatin Zhabokik. Sipas zotit Shipa, para në lidhje me këtë ngjarje, si autori dyshuar është ndaluar tashmë shtetasi Bledar Kanushi, 23 vjeç, për vepra penale vrasje me paramendim kryer në bashkëpunim. Dyshohet se dy bashortët, Skënder dhe Darovi Ajdini, të cilët tashmë janë ndaluar nga policia për arsye se kanë pasur konflikt me viktimën, kanë nxitur shtetasin e ndaluar që të kryejë këtë vrasje. Pra ai është nxitur nga këta dy shtetas, të cilët tashmë janë ndaluar nga drejtoria vendore e policisë në Gjirokastër, së bashku me djalin e tyre Bledar Ajdini, pasi dyshohet se janë bashkëpunëtorë në vrasje dhe kanë nxitur pikërisht të ndaluarin e ditës së sotme që të kryejë aktin e rënd ku ai ka marrë jetën 72 vjeçarit i cili është gjetur pa shenja jete në fshatin Zhabokik anës Improi. Vrasja është kryer me thikë, e cila tashmë është sekuestruar nga policia dhe krahas autorit të dyshuar të ngjarjes ashtu siç e theksova Berti Kanushi, policia ka ndaluar edhe shtetasin Skënder Ajdini, 71 vjeç, për vepra penale vrasje me paramendi e kryer në bashkëpunim dhe sigurimi kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasjen, si dhe veprën penale për kraja autorit të krimit. Gjithashtu është ndaluar shtetasi Bledar Ajdini, 43 vjeç, për veprën penale për kraja autorit të krimit dhe ashtu siç e theksova shtetasja e cila ka nxitur ka qenë bashortja e njërit prej ndaluarve, Darovi Ajdini, 64 vjeç, për vepra penale, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës dhe për kraje autorit të krimit. Pra kemi katër të ndaluar në lidhje me këtë ngjarje. Tashmë policia ashtu siç e theksova ka zbardhur mekanizmin e plotësaj, ashtu siç e theksoi drejtori i policisë së Gjirokastrës zoti Çipa, ndërkohë që njëri prej autorëve, njëri prej të ndaluarve, pra Bledar Kanushi, dyshohet se është autori drejt për drejt i vrasjes, ndërsa tre të tjerat kanë marrë pjesë në nxitjen e kësaj vrasje ose kanë lehtësuar autorin dhe kanë fshehur rrethanat e krimit. Dyshohet se vrasja ka ndodhur për shkak të konflikteve që ata kanë pasur dy familjet me njëra tjetën për një gardh dhe janë një fis apo jo Berim? Në sipas pa janë duhet janë të afër me njëri tjetrin apo jo? Janë banus të një lagje të janë banus të një lagje në fshatin Zhabokik që njihet si lagja e Ajdinëve, nuk kanë lidhje të afër me gjakun, megjithatë kanë pasur debate të vazhdueshme në lidhje me një gardh edhe çfarë ka perceptuar në këto rrethana ku një familje ka nxitur autorin që 23 vjeçarin Bledar Kanushi që të vrasi 72 vjeçarin Faik Ajdini dhe tashmë policia ka zbardhur rrethanat e kryerjes së kësaj vrasje dhe katër të dyshuarit ashtu siç e theksova vrasi drejt për drejt, po dhe tre autorët e tjerë të përfshirë të ndyshohet se janë përfshirë në këtë ngjarje janë ndaluar nga policia. Berim Kore, shumë faleminderit për këtë raportim dhe gjithë detajet që sollën nga Gjirokastra. Turoj punë të mbar. Okej, do shkojmë në ndërprerje publicitare, do rikthehemi sërish.